Oh, unë vlerësoj kë uh, është e vërtet një fakt, kë këto zgjedhje janë nga më të quditëshmet këto 31 vjetë. Uh, nga më të quditëshmet, sepse kur nuk ka qenë Shqipëria, me gjithë se me probleme jashtë zekonishtë renda, me një tranzicion të pambaruar, me problemet renda, jo vetëm sociale, po edhe të krimit organizuar, e të korupcionit, edhe të korupcionit politikë, sidomos. Pra, me gjithë se ka qenë një situatë dramatike, por të pak të nukur ka ndalë në zgjedhje, subjektet politike janë pozicionuar, qarta. kanë qenë qarta. Përjedhoj, uh, për, për shemë, le Majta, e kishë grupimin e vetë, ishën rrët 20 dhe ca parti politike, cilat uh, në gjitha situatat zgjedhore, bëshin bashk, i kishin qarta, qa objektiva kishin, uh, do me përcaktonin, uh, zdo njeri ku do arri, e të tjera me radhë. Fakti që këtë në këto zgjedhje të pushtetit vendor, Partia Socialiste as nuk u mori fare as një lloj mendimi këtyre 40 dhe ca partive që i ka patur në në koalicion vazhdimisht edhe me ndihmën e tyre edhe ka ardhur domethënë ka ardhur bindshëm në në pushtet. Këtë radhë ashtu si kurse edhe fushatën elektorale të tyre, po e bejnë, do më thënë, me një kjetësit jashtë zakonshme, me, me një shpenzim shumë të pakët, me, me forësa, do më thënë, që të mund, si kur ka futur në loj, lojtarët rezervë, të saja. Edhe ekipin, do më thënë, po e ruar për në zgjedhjet parlamentare, që do bejnë. Uh, pse kjo situatë? Kjo situatë, faktikisht, tërë shqiptarët e kanë të qartë, është sepse kemi të bëj me një opozit e shpartaluar. Në dhe kemi të bëj me një ushtrit shpartaluar komplet.